Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Eltoni Liriani zbulon se çfarë mbante parashëvi Simaku në valixhen e saj rrugëve. Eltoni Liriani, teksa bëhej gati për emisionin ku ishte i ftuar, foli për rrugtimin e jetës së parashëvi Simakut, ku tregoi një detaj vërtet interesant. Përmes një video në Instagram të shpërndar nga gazetari Blendi Fevziu, biznesmeni shqiptar tregoi se çfarë gjeti në momentin e parë që ra në kontakt me artisten e madhe. Valixhet e parashëvi Simakut kishin çdo gjë që personifikonte egon e saj. Gjëja që unë kam marrë me vete nga valixha e saj është shalli i kuq që e vendoste në kokë dhe e kombinonte me kuror apo flok mbajtëse me ngjyra. Kishte pas dhëmbësh dhe furç pafund. Kishte shall që mbulonte trupin sepse ajo është vërtet një zonjë që nuk do të ekspozohet. Kishte rreth $200 që ndoshta ishin të mbledhura. Unë i kam ruajtur shumicën e gjërave. U shpreh Eltoni.